Kurit e pak dit në ndaj nga festat e fund vitit anë vise dhe qytetit e Elbasanit, ka një mundësi më shumë për të kompletuar tavolinat. Hipermarket Konat, hap filialin në Rije dhe në këtu qytet, duke sjell një variacion produktesh. Konat, intanto, ofre una qualità di prodotto italiano. Konat për më tepër ofron një kualitet produkti italian, sepse në produktet italiane, konsumatori gjen përveç kualitetit edhe sigurin. Në konkurentët e tjerë gjenden produkte me prodhime balkanike, kështu që në Konat përfiton në çmim dhe në kualitet. Primo punto vendia që hapet në Elbasan. Filiali i parë që hapet në Elbasan. Ne do të sjellim kualitet dhe si firmë italiane duam të sjellim vetëm kualitetin e këtyre produkteve italiane. Në Elbasan ky do të jetë një pikë shitje shumë e rëndësishme për sektor të ndryshëm ushqimor, ku ne kemi qartësisht një standard të lartë. Kona ofron një shumë lojshmëri produktesh italiane me cilësi të lartë, ku sipas menaxherit Isa Kreka, çmimet janë konkurruese dhe për të gjitha shtresat. Në këtë ide kemi padur që ne të krijojmë një market ku të mund t'ju shërbejë gjithë stresive, duke filluar nga ata me çmimet të lira dhe ata me çmimet më të larta. Do të të marrim produkte që konsumohen në Shtetet e Bashkimit Evropian. Standardi Konat ka një shtrirë në shumë qytete të vendit e në Kosovë, duke sjellë cilësi tek familjet shqiptare.